Jo, përshëndetje Shqipe, misë erdhët te një video e re për gaming. Sot Shqipe kena me vazhdu pjesën e dytë me GTA 5. Nuk e kum prit se GTA 5 pjesën e parë e kini pëlqy shumë. Se kum prit se kini me pëlqy qikat shumë. Po vazhdojna me GTA-n. Se kum prit se kini me pëlqy qikat shumë. Ekstrem shumë ka pas pëlqime për juve kjo loj, nuk e kum prit që ta. Edhe veshta që si mopën të... Qështu? Shqipe i shalla nuk jau qet me lag. Se une Shqipe jakum drejsh grafiken mos me bo lag edhe kur tjena të bo video api shef. Qfa rezolucion jakum lon 1360 me 768 edhe 4.3 kum lon stretched. Puna mos me bo lag. I shalla nuk del me lag të ju atje. Se të une perfect është. Perfecto të une. Ku është bëhe misioni? Shme himra në mërë. Mos dhët me hi me kerme e në mërë. Mi a thy gjomin. Ndryshë s'po bënë. What the fuck, bro? A... Qere be kukun? Qere be shqipe ku u konë pash zotin e i. Menova dhe mës dhët mi athi gjami me him. My dear boy, so good to see you, so good. Hold me. Yeah, look man, look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. Wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. Edhe një me shqipe për juve që se këtë video nesër e postoj. Nesër shqipe kur del që kjo video, une e kom ditë lindjen shqipe. I bëj 20 vjetë. Knock, knock, nigga. What's up, Lino? What's up, dog? Franklin here has been awarded employee of the month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying what to get us... What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog,
Big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Maybe next month, huh? And fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Fuck you and come on. Let's go to Vespucci. Magellan Act. Veç pak shipe, ta qesi Facecomin pak ma nalt, puna me po telefonin këtu poshtë te one ku Facecom jem, me po telefonin ju. Shihemi pas pak. Ok, shipe që ku këthim na këtu plap, jeni të nalt është Facecomi jem, nalë bemo. Nalt është Facecomi jem. Edhe pak ma poshtë i kumlonën në Facecomi tem. With the tattoo on his face and shit. Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no. E kumlon që me mujt maybe me mikshyr edhe parë sa i kam. It's a reason Simeon pays a couple of mean looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require a surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this. 20 G's? With a 3G note? Damn, that motherfucker must be tricked out, dog. Man, this whole setup designed to take drug money. Alright, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama. I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. And you love me for it. Gjathe 4 milje, veç pak bëshipe ta bëj këtër me kilometra se me milje. Nëjse shipe nuk jom të ditë që me ndreq. That's Simeon a funny dude, though, It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? You're a psychotic motherfucker. That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then he asks you to do something above and beyond. You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool. Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy. How about the boy with the eye from around the way? Marcus or something? You were slanking for him, and then he got what was coming, right? That was different. That dude had it coming. I don't want to clap my boy Eterian either. I like homie. It's just smacks of the inevitable. Look, dawg, this time we legit, homie. This honest work is gonna end up with us coming up in the world. Oh, really? That's a nice change from fools coming up on us. That's trill, homie. You damn straight that's trill, partner. But it's a shame I don't believe it. The bike should be in one of the lockups down here. Vesh t'i shoj shola shipe se kum lyt pak jash videos kum provu qica. E mirë. Se thash mos mu kan rujtën automatike të na armt. Urë dhu për toke. Okej, mdoko qëtu shipe kena me vjedhë na një motor. O telefon na ljumosim ljove. Makes a difference. Hey, hold up. It's in one of these lockup. Huh? Underlay, motherfucker. Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man. No, it's your mangupat. No, e hëngrëm. You saw this motherfucker? Oh shit. Mamo. Fucking die. Come on down everybody. Come on down. Hey nigga, I would have just got my ass beat over a fucking gunfight. Get the fool.
Fuck, they must have heard some shit. Sid, I'm picking up. Shit, on your left. Find your bitch ass and cover. Vou chupar, ok, e aí, caralho. Vou chupar, vou chupar, te murcha a energia se não gosto de mir puna. Vou chupar, se puna não gosto de mir. Te murcha a medjak. A mnie nie ktoś, a? Co, naik. Pop. Motherfuckers getting away from him. That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga. Oh shit, professor, you're right. Kapa shkon mër kakaikën kë. Don't get careless, homie. Ta kontën e bërlogit ta. Kap të rëzepi motorit këtë qenë. Ec. Qere ki ka hen me motor, une me këtë kerë. Mo motor zdia patëm nasit këshum pasë. Jo që po të bëj kallë nervoz. Et. Ok, shipe që se tashit kena, jena të shku të misioni. Njëna të shku me qyqet motor të veni. Sona dol video dheri ta 18 minuta. I kry një 3-4 misione, në vare sa tjenë gjata. Se gëta 5 që edhe i ka misione të gjata, po edhe i ka shumë dështira. Po veç për juve mas e keni pëlqy ka qëmë për vazhdoj se unë për veti me kry misione,
Valla nuk më shqipe. Se shumë i ka misionet e shtira. Veç one për juve masi e kini pëlqypi vazhdoj këtë misionet. So ne kështu jash video se kisha lyt gëton kështu pa den, pa video, pa... pa kry misionet, pa kur gjo. Po masi qatë shumë e kini pëlqypi vendosa me e bo një pjesë dytë. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. Okay, still got a condom lost. Nigga, that's the Apache blood in me, homie. You lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'm gonna keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron! Mision pe... Veç pak beshi pe 1 minut, beshi pe se m'lujti që këtë telefon. Ok, shipe që ku këthym në apet këtu. Ta shtit. Shkoj te... te misioni. Dere te misioni. Kushum qaj mesaj mërë. Që kësa herë e garaj dhe kënë imë shelë të koka. Qërë e be tash ku më ka shtë qitë. Qërë tash ku më ka shtë misionin e i. Santa. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments. Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? Gotcha. Don't worry about it. It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in law school, huh? So, Mr. Kenneth, where are we at? Financing? Go to the house. Go to the house. The shpia e kujt mor? Dhe shpia e kojt mërë vloj jëmë të shkutash. Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month. Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dawg. Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, Simi? Do not talk to me about easy, you thief. Și pe i-o moarte șpia e Michael-et. O, një mision i shtiro është kjo. Pret Shipe, pret se një mision i shtiro këtu. Do të me shku me mytë qëto. Qëta është qipe që ishe dione? Do të mi hi për n'pi garajës mi hi. O, jo, këtu, ej. O, ka dalë mërë. O, veç pak se... Qysh me hion e këti? A, për mi qëto, a? Po jam mora kjerën shipe. Jam mora kjerën shipe pasha zotin. Ku sa shpet e kom kryqet mision? Oh my god, shipe. Oh my god, shipe. Oh my god, shipe, sa shpet e kom marr. To me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Oh, Celiac. Oh, dikush omrena. Oh, dikush on ker. That's a 9mm. Oh, Michael-i. Pushed against your skull. Oh, Coca-Cola ker çeni. Hey, come on, man. This was a repo job. Guy's behind on his fucking note. Unlikely. Considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name of Simeon Yateri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and... Why the fuck would you do that? It's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yatarian, we'll work this out. Ky ma fali shipe, që ja ku mbo që të sen. Po dhe zdi shka tjetë është kam tha? Hey man, it's Jess up here. Okay, stop the car. Pull up. That the place? Yeah, this the place, man. Oh. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man. Fuck you. Chafame bo? Yeah, I still got this gun to your head. Me a thuj jo, man. What the fuck are you doing? Mr. Samuel, it's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Get out of here, kid. No, I'm lapore. You motherfucker. Ah, tash t'jo me këto, ne. E ka Michaelin tash ipe. Fraudulent scumbag piece of shit. Don't make me have to come back here. E, pitë që të shqipe tashtit jo me Franklini, me Michaelin. Tashtit përshkoj te... Të një mision i Michaelit, ta kryo një mision të Michaelit, edhe... Edhe ta... Aha, që po bërë, që apësheshive, po më isha me ndru. Dhe shkoj të Franklini njerë, ta shofa, kom një mision me këtone. Bullshit you pulled, and partly the repo's old man making me crash the car into the dealership. Ha! You crazy ass motherfucker in this partnership. You better spend him while you got him. Yeah, if you say so. Ah, do me thon... Misionet e... Franklinit ko kanë të Michaelit. Do me thon me Michaelin, i pas na... Misionet e Michaelit i pas na me Franklinin. Dhe shkoj të shpija e këti. O, sa larg. E, 1.22 milje, dhe me thoni vjen 1 kilometr, asoj vjen. Ku qëve shqipe të shpija atje, këthemi pas pak. Okej, shqipe, që ku këthim na këtu, jena të shku të shpija e Michaelit, dhe me thoni e mora Michaelin, për me i kry misionet e Michaelit me Michaelin. Edhe... Pikryna. Ma mirë me Michaelin.
This is my Mikkel's safe house. You can save vehicle by parking them in the garage. Munesh po dhatë miru I tkera te garage da jote. Muj me flajt, me rrit lojen. Këto muj mindru te eshat po thot. A çto se diçka është. Me nejt për thot me këshin e televizor diçka, me ongur diçka. Thjesht që to, oke. Ke marrë armën. Edhe për shkojnë atë misionet me mi... Tja niso misionet me Michaelin. Na u bonata. Saba. Oh. U për lajka ne I ka. Ah, që, Franklini. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. Do na shipe videon tjetër që bojna pjesën e tretë. Do na me ndrejsh kualitetin me bo 720p sa 5 lagot tu po ka pak. Edhe të videoja po bën lag, edhe të one po bën lag. 1280 do të me bo me 720 që e ma adapta për kompjuterin tem. Dhe së ta marë kompjuterin. Kum vendos që me marë një kompjuter të lirë, do me thonë e kum gjithë. Por nuk është gaming, shqipa amo I qënë gëto 500 qënë, se e kesh kartelen grafike Nvidia. Edhe që ato du me bleje, ta na qatë shtëpizën kur ta blejone, Kom I marrë këtë pjesë, kom e qitë me një case matë malë, edhe kom e bo gaming shtu, kom e kompletu vetë atin. Dhe pse kartela grafike po është ma e shtrejta, po... Aj, ma mirë është me bli komplet, po... S'po dalin pare të shqipe se rruga këtë e ollë një Kosovë dhe... Nuk po mujnë me marrë... Kompeteri me njerë, të mirë atin, kompletu me. Dhe ta dini që qëtë hardiskin që ja kum vënu këti kompjuterit tjetër, që ja kum gëto 500 atë, a beson I hardiskin jashtë ja kum lonë, se mrena nuk e kanë zonë. Qatë shtëpiz dhe e vogël sa që se kanë zonë hardiskin mrena, para me no. Sa grafika e ke që u do ka qëto, masi ja kum mujë normal. I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. We're taking my wife's car. Hey, Jim. I'm going for a drink with... Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen. What? The yacht's been stolen? I was... trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're insane. All right, I'm coming for my boat. All righty then. Change of plans. My darling boy is in trouble. Hey, I'll help you out.
Ja kierrin Franklinin tei. Don't ever have kids. Hey man, look. If I had kids, I don't think no parental issues would arise over who had both privileges and who don't. Një kilometër shipem, shihemi ku qkojna te pika. Okej, shipe, okej, shipe që kujena këthyna këto ape, do me thonjë në offer. What? Që tani e mbaske me njeka? Get Franklin's close the yacht. Më shka bëj ka. Që e të bo mërë? Shka i e mërë të bo, o Franklin? Shumë shka i borit, shka i borit komunikacionit e i. O, ja kojta, no, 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 ngulla. O, shka nje ka atën mërë. Jo më qëfarti, jo më qëfar cinematik kamera, pëtër me... Me prishkejta. O, sa larkë, shkoj! Për e të morëj! Këshu më shkaj bërë një komunikacionit. Çfarë cinematik kamera. If you hurt my boy or my boat, you're pirates, you know that? Whoa, crap. Get your fucking hands off of him. Get off of him. I hate you covering me. The fuck are you doing? What the fuck? E myta. Now go find Jimmy. Ah, this is gonna kill me. Dad, wait. You're the guy from the dealership. Shit, shit. Ajo këtë djalë jam kur ka. Jimmy. Kid, watch out for the boom. Fuck. Hold on. O ka dal më ro kamion. O çe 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 ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. O, hajde, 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 hajde. Koko, që më zbëj ka? Eh! Na, u prish mu, prish kjerri. Come on, stay with me. Stay with me. Ah, my fucking boat. Hey, it's just a thing. At least you still got a son. Hey, it's a chop shop back there, dog. You drive us there, we can get the ride fixed.
Ajë, do të me shku ta shi shqipet e pika se dhënë me më prishkerri. Shihemi shqipe ku të afru në ofër pikës, shihemi pas pak. Ok, shqipe që ku afru më ofër pikës, thashtë kena me shku drejt. Erdhëm të që kë... Të kë veni këtu ku... Ndreshmi kërët. Kësher be shqipe pash zotin qëfar... Qëfar grafiket ke që po ishjet për mas tani nga gëtas shqipe që ja ku mull grafiken. Kej troubled. Come on, man. Let's trick this whip, homie. Welcome to Los Santos Customs. Më më thonë muna me ndryshkjerin mrena. Muna është pëthot me ngjyros kjerin këtu kur donë mi ikë policis. Edhe tash do me thonë unë e kokna me Franklini, na me po. Let's do it, bro. Mama wants a spoiler. Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk. Good condition. Sweet. You gonna do this thing or we got to bounce? Best far armori. Tashtit... Prevesh pak se dy vija mi ka qit. Alright, man, I'm taking you home. Po do fka me shku te... Po do fka me qu këtë djallin e Athena me qu të shpia. Kjo që apet qipet dhe të me prej këto video nderi sa që këtë i shpia Michael e qimi pas pak. Okej, shqipet që ku këthym nga këtu do me thonë erdhëm të shpia këti. Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or we could just like shop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man. But hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right? All right, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. Okej, do me thonë... E kretëm edhe misionin, a? Ta shof se... Jimmy, your forgot I've added. You on Lifehander accepted my request and we can hang it. Me up anytime bro, anytime and we going... Chop it peace jizzly. Faf të ofte e kom pak që të ta shqipe se ojde gjomin qelje pas në lonë. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You are fucked, my boy. Fucked. Mision nuk kom një hera. Nashta do të më bo në Franklini. Kë Michaeli do të më bo. Për me mi qelë misione tjera, shqipe. Pale, ku ashtë këtë ashtë?
Ah, kjo me taksin me... që ka në shpim. Në emision me këta kam. Kam të që kjo... Pase pospedia është që kjo emision... ansor, apo është mision i lojës? Spedi. Ja të shpia. Veç po shkoj shqipon të shpia të arruj misionin. Edhe... ta kryna videon, se u bor një ore gjatë. Opa, shka bona mërë. Ok, shqipë se prej ka pa dash e shene vindosit e mqiti jashtë. Po shkojna të shpia, të arrujna misionin edhe... ta kryjna videon, se njerë mision e skena, shqipë. Qëto peshti qëto? Se shumë carry fort. Hey, Big Daddy's home, as if anyone gives a shit. Qështo? E dhe... shkojnë atë dhoma jeme, këtu ku shka kjo? Ha? Një kjo dhoma qikës tem. Qa të bo kjo krye mërë këto? Qa ka mërë kjo? Qa ki mëj? Qa ka mërë qikëm? E vëllos këmë shumë me të bo? Mos pe. Që tjo dhoma e djali tem. Qa ki be? A që? Bill ka arruj videojën. Save... Okej. Okay. A ka misione? Misione nuk ka. Po duf ka shqipe pa tjetër me shkute që e pikë qudicja po videojën e arshme. Kështu që shqipe që kjo ke do me thonë pjesa e dytë me GTA 5, besoj se edhe kjo pjesë ka me hef shku viral. Qysh ka shku pjesa e parë dhe pse se kom prit se ka me hef që ka që mirë. Kjo që shqipe, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe, shihemi video në tjetër, miru pafshim.